Shikues të çunullan, mbrëmja mirë se erdhët. Jemi zhvendosur në këndin e intervistës së mbrëmjes, sapo është bashkuar me mua në studio Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike. Mbrëmja mirë se erdhët. Mbrëmja mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Sot, 7 vite më parë, ne morëm lajmin e madh për gjithë qytetarët shqiptarë që do të lëviznin tashmë lirshëm liberalizimi i vizave. Jemi në monitorim, të paktën kështu janë bërë deklarata nga zyrtarë të caktuar. A jemi në fazën kur duhet jemi vigjilentë sepse mund të rrezikojmë? Në fakt si sot 7 vite më parë me pasaporta dhe një grup të rinj kaluan bashkë me ministrin e asaj kohe, zotin Lulzim Basha, kaluan për herë të parë me pasaportën shqiptare pa pasur nevojën për të patur një vizë drejt Europës. Dhe në zonën Schengen mund të lëviznim të lirë dhe mund të lëvizim ende këto 7 vite të lirë, thjesht me pasaportën tonë, pa pasur detyrime tjera. Ndërkohë që flitet shumë brenda Bashkimit Evropian, shtetet caktuara, siç është Hollanda, po edhe shtetet tjera, kanë ngritur problemin e azilantëve. Numri më të madh i azilkërkuesve është në Gjermani, por edhe sot kishim ministrin e jashtëm francez që përsëri e ngriti të njëjtin problem, sepse edhe Franca po shikon trende të reja të azilantëve, sepse shqiptarët mbasi provuan Gjermaninë dhe e panë që po ktheheshin nga Gjermania, po shikojnë çdo shtet të mundshëm të Europës për të kërkuar azil ekonomik ose azil politik. Shumica kërkojnë azil ekonomik, sepse të rinjt sidomos kërkojnë azil ekonomik. Ne rrezikojmë nëse këto trende do të vazhdojnë të jenë në rritje dhe nëse Shqipëria nuk do të bëjë diçka për të arritur të ngri gjendjen ekonomike të shqiptarëve dhe të kenë më shumë siguri këtu, më shumë punësim këtu, që mos ta shikojnë rrugën e tyre të jetesës vetëm jashtë, edhe të mos mjaftohen me atë 3 mujorshin që ka viza Schengen, po të kërkojnë të jetojnë aty, të punojnë aty, të shkollohen aty, sepse Shqipërinë e shikojnë si një vend i cili nuk ofron shpresë. Para 7 viteve na arritëm disa standarde që u liberalizuan vizat. Këto standarde sot janë vënë në dyshim. Nëse kishim një funksionoi jashtëzakonisht shumë mirë moratoriumi i skafeve dhe nga Shqipëria nuk ishte më vend transporti, droge, Shqipëria kishte disa statistika të mira, kishte sigurinë në elementet e kufive. Sot kufit shqiptarë kalojnë lirshëm maunën të tëra me drogë, kështu që kalojnë edhe njerëzit shumë lirshëm në mënyrë të palishme, ndonjëherë duke kaluar dhe afatet dhe mbasi i marrin pasaportën duke u rikthyer, duke vajtur në mënyrë të palishme prapë në këto vende, që është problem i madh pastaj për gjithë shqiptarët dhe për ata të cilët mund ta shfrytëzojnë këtë mundësi mirë, rregull për shëndetin e tyre, për të bërë një vizitë turistike, për të parë diçka dhe të kthehemi prapë izolimit të Shqipërisë, nevoja të vizave dhe radhët e gjata nëpër ambasada nuk na bën mirë askujt nga ne. Të flasim pak për mirëfilli për azil kërkuesit. Në fakt qarkulluan së fundmi edhe lajme që Gjermania do të ofronte 1.000 euro apo 2.000 euro për gjithë ata që ktheheshin vullnetarisht, por më pas u përgënjeshtrua nga vetë ambasada. Si është trendi në rritje? Të dhënat që ju dispononi? Unë kam marrë të dhëna në fakt nga Eurostati, që është organi zyrtar i Bashkimit Evropian që publikon statistika për gjithë zonën e Bashkimit Evropian, dhe këto të dhëna nuk janë vetëm për Gjermaninë, po janë për të dhëna në gjithë territorin e Bashkimit Evropian. Në fakt nga 2008, kur ne kemi nisur me azil kërkues 1230 veta, dhe këto janë azil kërkuesit ekonomik, sepse azil kërkuesit politik kanë të tjera procedura dhe janë të dhëna që ndonjëherë Eurostati nuk publikon, sepse dhe shtetet vetë, për shkak të natyrës që ka azil kërkuesi politik, i ruajnë apo i tregojnë apo nuk i tregojnë. Në 2015 ne kemi arritur në 68.750, në 2016 32.855 dhe nga janari në tetor që është publikuar të 2017 kemi pasur 19.395 azil kërkues ekonomik. Ajo që është kurioze në fakt nga këto të dhëna është fakti që 80% e tyre janë nën moshën 34 vjeç. Pra ne po na ikën rinia, po na ikën forca e punës, po na ikin ata që duhet ishin shpresa e këtij vendi, që duhet
punonin, që do duhet të protestonin, të kërkonin më shumë, të ishin këtu për dhënë kontributin, ata janë të parët që kanë kërkuar azil jashtë. Edhe organizata ndërkombëtare e punës, ILO, ka bërë një studim për gjithë vendet e botës për të parë tendencat e punësimit brenda vendit dhe jashtë vendit, dhe Shqipëria, ndoshta dhe ju e keni parë, Shqipëria është vendi i parë në botë për nga dëshira e të rinjve për të braktisur vendin. Dhe ne qëndrojmë edhe mbi vendet tjera të cilat janë kohë lufte, vendet të Afrikës, në gjithë botën, të rinjt shqiptar kanë më shumë dëshirë për të braktisur vendin për arsye punësimi. Pra sepse këtu janë pyetur në lidhje me punësimin, pra për të punësuar jashtë dhe jo në lidhje me arsimin. Nga ana tjetër dhe të dhënat që kemi për aplikuesit për bursa jashtëtetit apo për viza shkollimi në ambasadat e Shteteve të Bashkimit Evropian, janë rritur shumë këtë 3 vjeçarin e fundit. Kjo ndoshta edhe për shkak të reformës në arsim, e cila arriti trefishoi shpenzimet për familjet shqiptare për arsimin, dhe nga ana tjetër vendosi disa kritere të çuditshme se si llogariteshin dhe fazat që ngelen, ju e pat edhe vjetu bë problem shumë i madh, ku ngeleshin pa shkollë student të vjetave, nxënës në fakt të vjetave që pretendonin të bëheshin student, ndërkohë që ata e kishin më të lehtë të fitonin një shkollë në Gjermani, se sa të fitonin një shkollë në vendin e tyre, student të ekselencës. Të gjitha këto tregues janë shenja në fakt që ne nuk kemi në rrugën e dur për sa i përket azil kërkimit, për sa i përket liberalizimit vizave, po dhe asaj që i ofrojmë rinisë shqiptare. Unë kur sa herë pyet studentët e mi të bachelorit çfarë keni ndërmend të bëni për master, me idenë që ata të më thonë degët e tyre dhe planet e tyre, shumica, 80% e tyre më thonë që duam të ikin jashtë. Duan të ikin jashtë pavarësisht nëse do ta vazhdojnë ose jo një master aty. E rëndësishme është të shkojnë një herë jashtë, të shikojnë çfarë mund të bëjnë aty dhe po e arritën ta fitojnë një master, okay, po ashtu rëndësi ka të punojnë atje edhe të jetojnë në një mjedis të ndryshëm nga mjedisi shqiptar. Dhe kjo gjë na frikson të gjithëve sepse ne duam ta ndërtojmë të ardhmen këtu në Shqipëri. Dhe po ta kombinosh pastaj edhe me të dhënat që ka për lindshmërinë në Shqipëri, që nga viti 90 e sot është ullur me 50.000, pra nëse në vit lidhin 82.000 lindje të reja, vitin e fundit janë 32.000 lindje të reja, shikohet që plakja e popullsisë në Shqipëri, ikja e të rinjve dhe kombinimi me moslindje do të jetë një problem i madh që do të duhet që ta përballojmë në vitet që vinë. Në fakt, qeveria flet shpesh për rritje të numrit të punësuarve, flasim për kategorinë e të rinjve. Po, ne kemi dëgjuar, sidomos gjatë fushatës, dëgjuam shumë për 300.000 të punësuar, ajsa u bë edhe barsalet se si ishin punësuar këta 300.000 në bujqësi, thuaj një herë, dhe pastaj u shëndruan në plantacionet e ashashit. Punë s'ka, po s'ka profesionist, po thuhet edhe që janë dembel, të rinj. Po, kemi dëgjuar. Po, i përjashtoni fare këto? I kemi dëgjuar të gjitha në fakt, edhe unë i përjashtoj sepse e para të rinjt shqiptar kërkojnë punë jashtë. Pra, janë të parët që punojnë jashtë, edhe janë të parët që dalin dhe me rezultate të shkëlqyera në për shkollë. Refuzojnë që ta nisin më me pak lek, sepse nisë me vështirësi në fillim për çdo kënd. Po, nëse në Shqipëri... Ndoshta duan direkt jenë... Mund të jetë një opcion, por jap se nuk qëndron sipas mendimit tim. Në Shqipëri, në këto 4 vite, dhe kemi hyrë në vitin e 5, nuk ka ardhur asnjë investitor i huaj i madh që të krijonte vende të reja pune. Që themi që erdhi kjo industri e madhe që krijoi vende të reja. Të vetme 2 momente të rëndësishme të investimeve të huaja që janë në Shqipëri lidhen me tapin edhe me kaskadën e Devollit, që janë shumë të profilizuara në atë që kërkojnë dhe në vendet e punës që hapin. Industrit tjera të lehta apo të shërbimeve të mëdha në Shqipëri nuk kemi pasur. Sipas asaj që raportohet nga tatimet e Shqipërisë, ne kemi biznese të mbyllura, të paktën çdo ditë me llogarinë që bëhen nga numri i tatimeve, të paktën çdo ditë mbylleshin 13 biznese. Për shkak të taksave, për shkak të tatimeve, për shkak të rritjes së presionit shtetëror, të gjendjes ekonomike. Po edhe informaliteti duhet luftuar apo jo? Patjetër, por kjo tregon që ti nuk
ku i ke krijuar vendet e reja të punës, pra nëse ty të janë mbyll bizneset vendase, nuk kanë ardhur investitorë të huaj, shteti aq sa është administrata shtetërore aq është, pra nuk është se ka ndryshuar shumë nga viti në vit që të punësoj 300.000 persona në vendet e punës. Bujësia ti nuk ke arritur që asnjë sektor të bujësisë ta bësh sektor të paktën që të shesi brenda vendit, jo më që të eksportoj dhe jashtë, thua që u rrit ajo e mandarinave apo e ullirit apo e diçka. E vetmja gjë që Shqipëria pati rritje në po ta quajmë bujësinë thonjza ishte sektori i hashashit. Por këtë unë nuk e quaj punësim. Është e vërtetë që ka ofruar punësim, sepse shumë të rinj janë detyruar që të punojnë në parcelat e hashashit. Por kjo nuk është kontribut për punësimin dhe nuk është kontribut për të rinjt, sepse ata një nga arsyet pse kërkojnë azilin dhe duan të ikin, sepse shikojnë që janë të rrethuar në një gjendje pasigurie dhe vetëm në mundësi kanë parcelat e hashashit. Nëse qeveria i llogarit këto, thash atëherë mund të ketë arritur të ketë bërë diçka në lidhje me punësimit. Të tjerat janë të dukshme që nuk ka pasi njëri arsimohet, pse nuk e provon veten për të konkuruar në X portale apo faqe që janë tashmë të posaçme konkurse për profilet ndryshme, mësues për shembull, një ndër. Portali për shembull mësues për Shqipërinë. Apo për administratën apo. Portali mësues për Shqipërinë ka qenë një nga portalet që hapi qeveria Rama dhe në periudhën unë kam pasur rastin, se s'po them fatin se nuk është fat për ata që ju kanë ndodhur, kam pasur rastin që gjatë periudhës së çadrës, gjatë periudhës së protestave dhe janë dhe live dhe ju mund t'i hapni ndonjëherë, të vinin të paktën çdo ditë që flisnin live në bashkëbisedimet me mua, 2 ose 3 persona që kishin dalë fitues nga portali mësues për Shqipërinë dhe nuk kishin punësuar si mësues sepse aty ishin zgjedhur X apo Y. Pastaj gjendja e mësuesve në Shqipëri nuk është se numri i mësuesve në Shqipëri është rritur, sepse janë rritur shumë, janë ndërtuar disa shkolla të reja, që s'është e vërtetë se s'është ndërtuar asnjë shkollë e re, me përjashtim të një shkolle që është ndërtuar së fundmi, por që hyn në këtë vit dhe jo në 4 vjeçarin e parë. Pra numri si numër total i mësuesve për Shqipërinë është numër i njëjtë, pothuajse me pak ndryshime, pra me plus minus 5% me atë që ka qenë përpara. Dhe çka ka ndodhur? Kanë hequr inën dhe kanë vënë anilën, por kjo nuk është rritje e punësimit. Dhe mundësisht këto gjëra janë bërë duke u nisur nëse je me një parti apo je me partin tjetër, të ndanin atë parcelën midis aleatëve në koalicionin qeverisës. Ky ka qenë një nga shembujt portali mësues për Shqipërinë dhe janë të denoncimet me emër, me mbiemër, edhe vetë ministrja Nikola tani që hapën një portal të ri, i dolën kundër portalit parë, sepse hapën këtë Shqipëria që duam, mos gaboj se nuk e di se kanë hapur aq shumë portale që ju dështojnë dhe pastaj i ndryshojnë dhe hapin një portal tjetër sa edhe mund t'i ngatrosh, dhe doli dhe kërkoi falje një mësuesi që kishte aplikuar të mësues për Shqipërinë, por me të pa drejt nuk e kishin futur në punë dhe tani të Shqipëria që duam do ta fusnin punë. Tani këto janë tërësisht shisharake dhe nuk zgjidhin situatën. Situata zgjidhet duke krijuar mirëqenie, duke hapur vende të reja pune, duke ulur taksat e tatimet që ne jemi konkurrues në rajon, sepse kryeministri, unë e kam diskutuar shpesh, thot diplomaci ekonomike, por diplomaci ekonomike nuk mund të bëjnë diplomatët shqiptar në rastin se Shqipëria ofron taksat dhe tatimet më të lartat në rajon. Në rast se Shqipëria ofron pasigurin më të lartë në rajon dhe ofron klimën e korrupsionit më të lartë në rajon. Nuk ka pse të vijë një investitor në një vend që ka korrupsion, pasiguri, taksa dhe tatimet larta. Në momentin që do të investoj vërtet tek mirëqenia ekonomike e shqiptarëve, mirëqenia ekonomike e shqiptarëve nuk është hashashi as droga dhe as administrata shtetërore, se sado që ta frysh, ai do të jetë. Është tregu i lirë. Është thithja e investimeve të huaja, është lejimi i bizneseve që të shtojnë punësimin, dhënia e incentivave për të rinj, pra kur punësojnë një të ri diçka më pak nga taksat, kur punësojnë një njeri me aftësi të kufizuar diçka më pak nga taksat, një femër etj. Pra politika që i njeh sot bota për të stimuluar punësimin dhe për stimuluar bizneset e reja. Ai kërkon për shembull që hotelet me 5 yje kur të hapen ti heqi nga
skema e tatimit edhe taksave, ndërkohë që mund të thotë që bizneset të ndërtuara nga të rinjt në vitet e para mos paguajnë, apo bizneset që punësojnë 7% apo 50% të rinjt mos paguajnë. Pra ka shumë politika që mund të bëjnë që vërtet punësimi të eci dhe të kemi mundësi që të rive shqiptarët të ofrojmë diçka për të qëndruar në Shqipëri dhe jo për të zgjedhur gjithë kohën për t'i kur jashtë dhe për të parë një mundësi jashtë si më të mirë se sa brënda. Po pëse Partia Demokratike në 8 vite qeverisje bëri politikat maksimale për... Partia Demokratike në 8 vite qeverisje kishte taksën e shesh, kishte taksën më të ullur në rajon. Dhe Partia Demokratike në 8 vite arriti të ndërtonte disa kantiere ndërtimi në lidhje me infrastrukturën që dhe sot kemi infrastrukturën e ngelur nga qeveria Berisha, të cilët kryojnë një zinxhir punësimi, sepse keni parasysh një rrugë e re të kryojnë se çfarë ndodh me zinxhirin e punësimit që nga ai që prodhon hekurin, ai që ka sjell naftën, ai që ka kompaninë, pra krijohet një zinxhir punësimi për secilin nga shqiptarët dhe gjeneron të ardhura në ekonomi. Partia Demokratike nuk i vuri kur shkopin biznesit në mënyrë të tillë që t'i arrinte dhe t'i krijonte një presion që më mirë ta mbyllte se sa ta mbante biznesin. Partia Demokratike në 8 vjet arriti që suksesi edhe i Ramës të ishte tapi edhe Kaskada e Divollës, që janë investime shumë të mëdha dhe do t'ja shikojmë atë favorin që do t'i japin ekonomisë shqiptare edhe më vonë, pra edhe në vitet në vazhdim, dhe mund të them një gjë që edhe nëse Partia Demokratike, pra pavarësisht gjitha arritjeve që ka bërë, edhe nëse Partia Demokratike nuk do të kishte bërë asgjë nga këto, e do të kishte qenë shumë keq me papunësinë edhe me gjendjen ekonomike, kjo nuk legjitimon qeverinë Rama që të jetë edhe më keq se ç'mund ta kishte lënë në 2013 Sali Berisha. Ne vazhdojmë sot në mandatin e dytë dhe themi fajin e ka Saliu, ndërkohë që Sali Berisha ka ikur këtu e para 5 vjetë. Po pretendon të vi Lulzim Basha? Patjetër. Çfarë do bënte Lulzim Basha për të rinjt? Sa kohë Lulzim Basha nuk vendosi kandidaturë për deputet përfaqësuesin kryesor të rinjve demokrat, Belim Kolliçin, për shembull? Të lidhësh përfaqësimin politik me politikat ekonomike janë dy gjëra në fakt të ndryshme. Programin ekonomik Lulzim Basha e kishte programin e vetëm dhe më të mirë që u parashit ndonjëherë shqiptarëve dhe shumë të qartë, sepse ju e dini që 20% sipas Bashkimit Evropian 20% e shqiptarëve pranuan që është shitur dhe është bler vota. Pra diskutimi i zgjedhjeve nuk ishte më një diskutim programesh, se po të ishte diskutim programesh padyshim që Partia Demokratike do vinte në pushtet, por ishte diskutimi i bandave, i blerjes votës edhe i njerëzve të veshur me pushtet që ishin të lidhur krye këput me hashaqin dhe me drogën. E sot kemi në hetim koordinatorin për Tiranën, ish ministrin e brendshëm Samir Tahiri, një nga zonat ku fitoi më shumë Partia Socialiste në Tiranë, falë edhe koordinatorit të shkëlqyer që kishte me habilajt Samir Tahiri. Programi ekonomik i Partisë Demokratike dhe i Lulzim Bashës ishte shumë i qartë me fokus të rinjt, që nga praktikat që do ju ofronin me pagesë të rinjve, që nuk do të ishin praktika vetëm në institucione shtetërore, por edhe në bizneset private. Një nga pikat e forta për ne është taksa dhe tatimet, taksa e shesht, edhe tatimet të cilat janë pro bizneseve të huaja, që ne i thamë në kohën e dur. Pra kishim një program i cili po të zbatoj dhe vërtet nëse Shqipëria do të votonte e lirë edhe pa presione, do të arrinim që edhe në pak kohë, edhe në 100 ditët e para të qeverisjes Lulzim Bashës, do të vinim me re ndryshimin. Ndërsa për sa i përket pjesës tjetër që ju thash, dhe unë s'dua ta lë pa përgjigje edhe atë, kryetaren e Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Nga që Lulzim Basha gjithmonë thoshte do përfaqësohemi me 35% të rinjve, është e vërtet. Vetë pastaj nuk vendosi Po, është e vërtet, edhe Lulzim Basha në fakt në procesin e analizës që është partia dhe në procesin që janë diskutimet, ka thënë që disa zgjedhje në një moment të caktuar siç u bë dhe marrëveshja dhe hyrja shpejt në zgjedhje mund të ishin bërë edhe ndryshe, por nuk do të thotë që forumi është ende një strukturë shumë e rëndësishme brenda Partisë Demokratike. Kryetari i forumit është person shumë i rëndësishëm brenda partisë, bashkëpunëtor i ngushtë me zotin Basha dhe
mendoj që nuk ka qenë kjo asnjë nga arsyet që lidhet pastaj me programin ekonomik apo me punësimin e të rinjve. Mos harroj të të pyes më vonë, ç'u bë me atë platformën e famshme që firmosën rreth 60 vjet, më duket? Antarët e Partisë Demokratike për të bërë sërish zgjedhjen Partinë Demokratike, për të riformuar Partia Demokratike. Ne jemi një parti e hapur, secili mund të bëj platformën e vet dhe sugjerimet e vet brenda partisë. Para pak kohësh, më duket është dorëzuar. Po, ata kanë qenë disa faza në fakt. Në fillim ka qenë faza e kandidaturave, sepse në 22 korrik Partia Demokratike bëri zgjedhjen për kryetar. U tërhoqën, disa pranuan të merrnin pjesë në garë, siç ngeli zoti Selami, disa u tërhoqën, nuk morën pjesë në garë, por gara u zhvillua, ishte një garë ku mori pjesë antarësia e Partisë Demokratike. Jo, flas për platformën bas. Platforma bas është ende në shqyrtim, sepse ata kanë kërkuar disa ndryshime statutore. Kjo gjë nuk mund të vendoset nga askush përveç se nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike. Ka një grup të ngritur për ndryshime statutore, të cilët janë të përfaqësuar të gjitha rrymat dhe të gjithë individët që kanë një ide dhe kushto nga antarët që kanë një ide për ndryshim statuti brenda partisë mund ta nisi. Pastaj një grup i strukturuar do të vendosë, sepse unë mund të them të zgjidhet kështu, ti mund të thuash të zgjidhet ashtu dhe do të bijmë dakord të gjithë së bashku se kush do të jenë ndryshimet statutore brenda Partisë Demokratike. Por faza që jemi aktualisht është faza e analizës së rezultatit zgjedhor, është faza e analizës se si ndikoi krimi, droga, personat për të identifikuar personat konkret, emrat konkret, zonë bazone, se si parat, se si lidhjet me policinë. Partia Demokratike. Patjetër. Po kjo është pjesa më e thjeshtë, pra nëse do ishte pjesa se kjo është pjesa më e rëndësishme për të shëndoshur nga brenda njerëzve. Po kjo është pjesa më e thjeshtë për të bërë brenda një partie, për arsye sepse nëse fitimi i zgjedhjeve do të ishte vetëm kur ne të vendosim se çfarë bëri gabim, ne zgjedhjet e tjera do t'i kishim të garantuar, apo si të zgjidhim blerjen e votës, si të zgjidhim drogën, korrupsionin. Shumë shkurt për ta përmbyllur, do të protestoj Partia Demokratike nëse zgjidhet kryeprokurori i ri përkohshëm? Partia Demokratike ka shprehur qartë që kryeprokurori duhet të jetë brenda kushtetutës së re të miratuar me 140 vota. Nëse nuk do kështu dhe zgjidhet reformës në drejtësi. Procedurës që ka nisur tash. Besoj që të gjitha gjasat janë që duhet kuptojnë në një moment të caktuar që kështu nuk ecet dhe patjetër do të protestoj, protesta do të jenë të formave të ndryshme, siç janë ato brenda institucioneve. Absolutisht, unë nuk mund të them një vendim të Partisë Demokratike që nuk është marrëndë. Pra nuk është se ne kemi marrë një vendim për një ngjarje që nuk ka ndodhur. Pra nëse do të ndodhi vërtet zgjedhja e kryeprokurorit me 36 vota nga majoranca për ta kapur dhe për të mbyllur dosjet e Samir Tahirit, Vangjur Dakos apo Qazim Sejdinit, patjetër që opozita dhe populli në radhë parë dhe shqiptarët në radhë parë nuk mund të rinë pa reaguar ndaj kapjes së drejtësisë, sepse folëm gjithë kohë vetingu, aq shumë sa besoj e keni dëgjuar dhe ju. Rama thoshte këta se duan vetingu dhe duan zgjedhjen një kryeprokuror pa bërë veting. Duan zgjedhjen një kryeprokuror pa 84 vota, vetëm me 36 vota. Kështu që kjo është e gjitha është krijuar për të bërë një propagandë madhe që në fund ta kapin drejtësinë, por nuk mund të lejohet. Në rrugën e protestave nga opozita? Po, nëse ndodh asnjë rrugë nuk është e përjashtuar, protestat, bojkotet, brenda institucionale, jashtë institucionale, informimin i ndërkombëtarëve, i çdo selie të ndërkombëtarëve, jo vetëm i ambasadorëve në Shqipëri, çdo gjë është brenda planit për të kuptuar që drejtësinë nuk mund ta kapi Rama dhe ta vënë në shërbim të tij. Unë falenderoj që të kisha në studio. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi. Faleminderit dhe ju, shikues të nderuar që qëndruat këto minuta me ne, për sonte natën e mirë.